Erda këtë të dëpëshë të reja që e marrova registrimin e mjetit. Falenderoj shumë Bujarin edhe Albanin që ma bojnë zbritje kër e bleva makinën. Ishte konkursi, duhet të thonë, se qatë target t'i ve, edhe në fund fitoj këtë targa, si që shifni. Ashtë targa lushnjët, do me thonë, LU, dy nisha, se një shkjara, një shunë, edhe zësë zyrtare. Kështë që e gëzoft Kjarita dhe i bajthirë e gjithë drejtuzave të mjetëve, edhe polici shteti që kur ta shifni këtë mjetin, në rrugë, ju lutëm, se kam grunë edhe 7 zonë, në hangë 7 zonë, pas i bini buri se trenët, edhe lenje me kalu, kas.